Kosova duhet të krijojë frymën që të hiqen masat e vendosura nga Bashkimi Evropian. Kjo është kërkesa e bërë nga ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, John Roach. Ai tha se shteti i tij e përkrah heqjen e masave, qoftë edhe në mënyrë graduale, dhe se për këtë po punohet, por tha se për këtë duhet të ketë një vendim nga 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Ne po punojmë për largimin e masave. Pozita e Gjermanisë është shumë e qartë. Masat duhet të largohen së paku gradualisht, por në Bashkimin Evropian 27 vende duhet të arrijnë pajtimin, dhe ky është një proces që po vazhdon për momentin. Ne përkrahim largimin dhe së dyti qeveria e Kosovës duhet të krijojë një frymë që këto masa të largohen, ka thënë Roach në një intervistë për TV1. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë ka mbështetur deklaratën e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeff Hovenier, i cili deklaroi pak ditë më parë se gjykata kushtetuese është i vetmi institucion që mund të vlerësojë draft statutin e asociacionit. Roach ka thënë se Kosova nuk i kërkohet të implementojë asociacionin, por një hap të parë në këtë drejtim e që është dërgimi i draft statutit në gjykatën kushtetuese. E kam thënë publikisht shumë herë, ne nuk po kërkojmë implementimin e plotë të asociacionit, ne po kërkojmë për hapin e parë të dukshëm, dhe ky është dërgimi i draft statutit të gjykatës kushtetuese. Sepse siç tha kolegu im amerikan, dje gjykata kushtetuese është i vetmi institucion në këtë planet që ka kompetencë të kontrollojë këtë draft statut. Asnjë institucion tjetër, nëse Kosova nuk e bën këtë, është e lehtë për palën tjetër të thotë nuk bëjmë asgjë, sepse draft statuti për asociacionin është e vetmja gjë që Kosova duhet të bëjë, ka thënë Roach në intervistën për TV1. Ai ka thënë se një gjë e tillë nuk bëhet, nëse nuk bëhet do të ketë pasoja për Kosovën dhe mos antarësimin në Këshillin e Evropës, sipas tij, e cila është një nga kushtet. Kryeministri i Kosovës javë më parë ka deklaruar se draft statuti i Bashkimit Evropian për asociacionin duhet të dërgohet fillimisht në Komisionin e Venecias. Duke folur për këtë çështje, ambasadori Hovenier deklaroi të njëjtën se Shtetet e Bashkuara pret nga qeveria e Kosovës të ndërmarrë ndonjë veprim për ta dërguar draft statutin në gjykatën kushtetuese, duke thënë se kjo është zgjidhja e qeverisë. Ai tha se ekziston vetëm një organ në planet që mund të vendosë nëse ky draft statut është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, e kjo është gjykata kushtetuese.